Po hen një super femën. Si pridon cëllak. Po. Pra, ky taksisti, pe këqyr, pe këqyr, pe këqyr, e s'po niset, dhe në i këne, ajo. Ha, s'ke pa kur femën cëllaka? Veç jam tu këqyr, ka kemi nxjerr parë se ka. S'kisha hup ma shumë kohë, masi sonte e kena musafirin pi Gjakovës, edhe ti je gjakovare, edhe Patrici Gjakovës, s'dojna mi ngus. Gjakovari! Gjakovari kursimtar. Është e vërtet, nuk janë tamaqar, nuk janë cicjasha, po janë kursimtar. Në familje në mëngjez, kush nuk don me hongër, mëngjez, ja dha ka një euro. Ata ani, ja jep ka një euro. Në drek, ata apet pak si unë, ta ne këni. Që s'doni me hongër drek, ja dha ka një euro. A jeni të interesu, ata ani. Tha, po, ka një euro antarëve të familjes, sa janë 4-5. Në darkë. A po doni me hongër bukë, po, qitni ka 2 euro. Që ato që ja ka dhonë, në gjithë dhe drek, po në darkë. Baba, ku ke o djali jem? Djali, te psikologi kesh pak. Ani, çka tha? Kurgjo e mu një letër, mi vizatoj, tha do dele, edhe më tha kujdesu për to deri sa të kthehna, se po dal pe pi një kafe. E qa bone ti be djali jem? Se në bob, ai menojke që një me jam unë e budall. E në mora, e mora një laps, tha e vizatova, tha një gardh. E rrethum rreth, mos me ik delet, e lash fletën që aty edhe erdha në shpi. Ky baba vetë budall që e ka bo mas pari këto. Qëto ma ka qu njoni, tha, përmen me emnin, s'ja përmen hiq. Po, po, ratë. Se poli ma ka qu, s'pe dija me lexu hiq. Po hypin taksi tre veta, të pit qërë. Ama taksisti kopil. Pe vren që janë të pit edhe pe dhez kerrin, mas 2-3 sekondave penal edhe pjo thot pijanecave mritëm në destinacion tuj. Pijaneci i parë po bën, pe bën pagesën, i dyti po thot taksistit faleminderit, a ky i treti pi qin në në shpull taksistit. Kap! Aj, çka bo më pse po ma mëshon atë, po tha, tha qysh mos me ta ra shpull, këto na myt be po shpejt vëzit që. Qa është po thua? E ma e mira është ajo, Gjakovari, taksist. E, po hen një super femën. Si pridon cëllak. Po. Pra, ky taksisti, pe këqyr, pe këqyr, pe këqyr, e s'po niset dhe në i këne ajo. Ha, s'ke pa kur femën cëllaka? Veç jam tu këqyr, ka kemi nxjerr parë se ka së ma për ty. Po dhe si pridon, ka kemi nxjerr e parë? Thësht, një peshe të lakt. Iu. Pse? Pse, bre? Pse atë thata? Po ma, bre. Ki macë? Po. Nona ki? Po. Ta qim që një nona. S'po shkon. Po. S'po shkon se me macë, po. Ma qarë është. Ma qarë është, po. O, e desha që dikush ka me qi këtë. Po, ti ma rike zemra. Dikush paran. Shpesh edhe edhe këta të bendit i shaj edhe i shaj edhe i nguci, kështu që është hera parë që të nguca e përshëndesim mamin Agnesa. Më kish bo follow në Instagram. Të ka shkru disa, ha? Edhe më ka shkru për qik, për qik ditëlindjen, edhe për Patrisin ditëlindjen që ka pas. Për Patrisin më të ka pas, s'ka pas nevoj. E përshëndesim edhe fërkojmë kalje që e ngucëm pak që aty. Pa humbur kohë, vicat i krytëm, sponsorat i krytëm.